Edison Brahja i arrestuar nga policia Durrësit pasi akuzohet se ndihmoi Esmerald Ballën në zhdukjen e kufomës së babait të tij Enverit, ka mohuar bashkëpunimin në këtë krim. Brahja ka thonë para oficerëve të policisë se nuk ka asnjë lidhje me ngjarjen dhe se nuk e kishte idenë se çfarë kishte ndodhur deri në momentin që ngjarjen e ka parë nga televizori. Unë Esmeraldin e kam shok, por nuk kam asnjë lidhje me ngjarjen. As më ka kontaktuar dhe as që e kisha idenë se çfarë kishte ndodhur konkretisht. Që Enveri ishte vrarë, unë e mora vesh nga televizori. S'kam asnjë lidhje me këtë ngjarje. E pranoj se kam njohje me Esmeraldin, se jemi shok të vjetër, por me këtë ngjarje s'kam asnjë lidhje. Për krimin e rënd u arrestua më herët Esmerald Balla, djali i viktimës Enver Balla. Krimi në familje dyshohet se ka ndodhur për shkak të shumave të parave të kursyera nga babai dhe djali, por kjo çështje vijon të mbetet ende e pasqaruar mirë nga organet hetimore për shkak të dhënave kontradiktore. Autori i krimit të rënd Esmerald Balla deklaroi se babai i tij kishte vjedhur parat, të cilat ishin bërë shkak për krimin, por pas ngjarjes policia zbuloi se autori t'ju gjet kasaforta e prerë me mjete troko. Dyshohet gjithashtu se autori i këtij krimi frekuenton edhe eskortat e luksit, ku dyshohet se shpenzonte shumë më të larta parash.